viure în Bașcua, și președinte squadras, dhe fillimisht, duke marrë fjallet, do të ne prezentoni me ratë të gjithë futbolistët edhe drejtuesit që nga krau i djathtë i juaj. Pra, me Muratin në këto çaste. Faleminderit, zoti Sazan, pikë së pari më së erdhët ju këtu në New York. Ju përshëndes ju, TV Dibrën, dhe gjithë shikuesit të TV Dibrës. Filloj të prezentoj nga gjatha ime, e kemi Faton Papranikun, Toqen, është edhe lytar edhe trajner, po, e kemi i qerem Shatkun, e kemi këtë kemi shikusin, simpatizusin nëmbër një. Dhe djekësin e gjdo loje që zhvillon ju sigurisht në gjitha ndeshje. Po, këta e kemi si, ma shumë si menagjer të ekipës. Menagjusin, s'ku ashtë. Ajdar Januzin, miku im, se rom nga Mitrovica, po. Jetar Ranku, Zeqir Papraniku, është një vetëm militar, po është edhe antar i kryesis të klubit. Futbolistin legendar Divran Bashkim Abdullaj. Kemi mikun i Divre. Kemi Ismail Grevën. Fisnik Daci. Fisniku. Me çfarë pozicioni Fisniku se sot të ishte disi i handikepuar? Fisniku ne kemi zakonisht është sulmus edhe kemi golshënusin më të mirë në ekip. Mbasi më shumë dishonon që vite me radhë. Por nuk ishte pak i lëndum e kështu që... Sot nuk pati mundësi të... Jo, e lëti në poshë një pjesë. E kemi Alit Paumin, edhe Aliti është në kryesi klubit. E kemi Parim Papranikun, Bilazarin Tant, që është përpos litar, është edhe në kryesi klubit sekretari, edhe arketari i klubit. Edhe kemi Buran Kajen. Gëto, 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 gë